Fitore të gjithve, inderuar kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha, inderuar kryetar i Partisë Lirisë, Ilir Meta, të nderuar demokrat, qytetar, simpatizant, të nderuar bashkëqytetarët e mi të Patosit, ju përshëndes nga zemra. Jam Sofia Alushaj, vinë nga Kosova dhe nuse në Shqipëri, kandidate e zgjedhur në primaret e Partisë Demokratike, duke respektuar vullnetin anëtarësisë, një anëtar, një votë. Sot më lidhen dy ditë shumë të ngjashme, për të cilat them stop. Në prill 1999, ndodhi shpopullimi i Kosovës nga dora vrasare e serbit. Sot, në prill të 2023-s, themi stop shpopullimit nga dora që vrau shpresën. Unë jam sot këtu që të përqoj zërin e Patosit, qytetarëve të mi, se ndryshimin do e bëjmë për qytetin naftëtar, ku për fat të keq përfitim kishin vetëm ajrin e ndotur. Infrastrukturën që ne edhim në qëfar gjendje është, duke në ofruar një bashki fasad vetëm me një qendër të betonuar dhe pa asnjë investim në periferi, me diferencim në jetesën tuaj, zero investime dhe mbështetje në bujqësi, pra një bashki anemike që nuk qon oksigen në jetën tuaj dhe nuk e bie ndërmend e ardhmja. Si grua dhe si nën, pjesë aktive e këtij qyteti, premtoj për ju bi e bia se do bëj maksimumin për ju të jeni në krah të familjes edhe nga ana ekonomike për të bërë familjen tonë sa më të fortë e të shëndetshme. Qyteti tonë të bukur duhet të kthehet buzqeshja, të hiqet zymtësia që të ka plakos, të mos ndjehen inferiori rinia e Patosit e thonë në zë se jemi nga Patosi, por të jenë krenar, sepse janë nga një vend që Zoti i ka dhenë pasurit natyrore si naftën, rërën bituminoze, u ka dhenë një pozit të ti kodrinore fushore që në ka bëgjëtuar me gjitha to të mira. Pra, të tjerët duan të shohin si në qytet të varëpër, që ta kenë të letë të menaxhojnë në grabitje. Për ju nëna, babalar, për ju motra vlezër, qytetar, që keni nevojën e domosdoshme për dorën e ngrohtë të pushtetit lokal, në çdo moment do jem te ju, që edhe një lot i juaj të bëhet i dukshëm para meje dhe të fshihet me butësin më të madhe duke i dhe zgjidhje problemeve tuaja. Unë do gërshetoj të gjitha aftësit e mija administrative me gjithë ekipin tim prej specialistës e bashkis duke i ofruar qytet me dyert të hapura, një qytet të dashur e të jetushëm me dashuri. Këtë radhë ndryshe është me ne. Jemi të dalë nga primaret dhe ne na duan qytetarët. Në 14 maj, qytetarët e Patosit do votojnë në përgjegjësi qytetare për të ardhmen e tyre, për vlerësimin që kanë ndaj meje si njeri, humane, punëtore, vizionare, gjithnjë në shërbimin tuaj. Këtë herë një zë i ri, një fillim i ri. Ndryshimi në duart e tua. Votoni Sofia Alushaj numër 3. Votoni koalicionin Bashk Fitoj numër 1. Fitore!